dhe jemi zhvendosur nga Tirana në qytetin e Korçës, jemi në ambientet e klinikës Kristi për të parë më nga afër të gjitha shërbimet ginekologjike dhe ato obstetrike që ofrohen pikërisht në këtë qytet nga kjo klinik. Unë kam këtu afër doktor Maksim Jani. Përshëndetje doktor, shumë faleminderit që pranuat të jeni pjesë e emisionit Fast Check. Përshëndetje Iva, faleminderit dhe ju për ftesën. Doktor, cilat janë disa nga shërbimet kryesore që ofrohen në këtë klinik? Shërbimet që ofrojmë ne në lidhje me kujdesin shëndetësor i prodhues janë pak a shumë të kompletuara. Unë po i ndaj, domethënë, në dy grupe. Në kujdesin ginekologjik, i cili ka të bëjë me problematikën që dhe sëmundjet e ndryshme ginekologjike që prekin femrat, duke filluar që nga vajzat e vogla dhe deri në moshën e menopauzës. Dhe atë që quhet obstetrika, dhe me fjalë të thjeshta ka të bëjë me kujdesin ndaj para një konceptimi, kujdesin gjatë shtatzanisë dhe kujdesin pas lindjes. Në lidhje me shërbimet ginekologjike, cilat janë shërbimet kryesore që ofron kjo klinik? Ne ofrojmë vizita ginekologjike të detajuara, ofrojmë ekzaminimin e pap testit, i cili është një analizë mjaft e rëndësishme dhe që zgjidh problematikë thelbësore në jetën e një gruaje. Ofrojmë kujdesin për pacientët që janë në menopauzë, gjithashtu edhe për vajzat e vogla në moshën e prepubertetit dhe pubertetit, të cilat mund të kenë një problematikë të caktuar. Ndërsa në lidhje me kujdesin obstetrikal, do me të natë që ka të bëjmë me shtatzanin dhe lindjen, ne ofrojmë një kujdes para konceptimit, do me të në këshillimin dhe vlerësimin klinik në lidhje me çiftet të cilat duan të kenë një fëmijë, çfarë masash duhet marrin, çfarë problemesh duhet zgjidhur. Ofrojmë gjithashtu kujdesin ndaj shtatzanisë, kujdesin e kësaj periudhe shumë të rëndësishme të jetës, kur një nën pret një bebe, duke filluar që nga hapat e para të saj dhe deri në lindje. Ofrojmë gjithashtu dhe kujdesin për periudhën pas lindjes, që është një moment mjaft delikat që mund të ketë probleme të ndryshme, të cilat ne ju japim zgjidhje. Doktor, ju përmendët pak a shumë dhe grupmoshat e vogla, sigurisht edhe adoleshentet. Faktikisht ekziston një lloj ndrojtjeje për t'u drejtuar ginekologut. Në fakt duhet të jetë komplet e kundërta, duhet të ndodhe kundërta, është një çështje mjaft delikate që duke ekzaminuar disa problematika në kohë ti mund të parandalosh disa shqetësime që në të ardhme mund të kthehen në të rëndësishme. Mund të ndodhë, mund të themi që ka një ndërgjegjësim, ka një rritje të ndërgjegjësimit për këto grupmosha, sa i takon kontrollit ginekologjik? Shumë e drejtë, pyetja është me shumë vend, është një lloj tabuje dhe ka një lloj atitude i cila i frenon, domethënë gratë dhe vajzat, sidomos vajzat e vogla, që të kërkojnë kujdes për problematikë që mund t'ju lindin në moshat para pubertetit dhe gjatë pubertetit. Do t'i këshilloja të gjitha nënat e reja, do më thënë që të mos, që të thyen tabunë dhe të vlerësojnë dhe të adresojnë çdo lloj problemi që mund të kenë me vajzat e tyre. Ne ofrojmë kujdes shëndetësor, cilësor dhe konfidencial, sigurisht, dhe një ambient i cili është i këndshëm dhe i ngrohtë dhe mund të adresojnë çdo lloj problemi. Në sa i takon adoleshenteve, gjithmonë duhet të kenë një problem që të vinë te ginekologu apo mund të bëjnë dhe një kontroll rutin kjo për të parandaluar një shqetësim? Kjo është një pyetje shumë interesante. Faktikisht popullatës tonë deri diku mund të themi që i mungon ajo kultura e të bërit të kontrollit rutinën, pavarësisht se vitet e fundit vjet re një lloj ndryshimi pozitiv në lidhje me këtë gjë. Por unë rekomandoj që tek ginekologu duhet ardhur edhe pa patur shqetësime. Një grua në moshën riprodhuese duhet të kontrollohet të paktën një herë në vit, duhet të bëjë një takim me ginekologun për të parë nëse çdo gjë është në rregull. Vajzat e vogla në moshën para pubertetit duhet të konsultohen, të sillen nga nëna, nga prindrit dhe të kenë një konsultë, një vlerësim për të parë nëse rritja dhe zhvillimi i tyre është ashtu siç duhet. Pacientët në menopauzë kanë pak më të vështirë dhe gjithmonë duhet dhe kanë më shumë ankesa në përgjithësi dhe janë pacientët të cilat vinë tek ne, duhet të vinë edhe pa patur shqetësime për t'u bërë një lloj, si thua, një preambull të kësaj periudhe të jetës dhe për të parë dhe për t'i orientuar çfarë kujdesi duhet kenë në lidhje me problematikat që duhet të zgjidhin.
Ju përmendët pak më parë që në klinikën mjekësore Kristi ofrohet edhe shërbimi i pap testit. Pak a shumë le të bëjmë një prezantim, informacione në të vërtet është dhënë mjaftueshëm, por gjithsesi ne bëjmë një rikujtes në lidhje me procedurën e pap testit, pse ky ekzaminim është i nevojshëm dhe koha, mosha kur duhet filluar ekzaminimi i pap testit. Patjetër, pap testi është një ekzaminim i cili shpëton jetë. Edhe sot e kësaj dite ngelet mënyra më e mirë e depistimit të ta themi kështu thjesht të asaj tendencës që ka qafa e mitrës për të patur sëmundje malinje. Kanceri i qafës së mitrës është problemi malinj më i shpeshtë tek gratë. Dhe është një problem i cili nëse diagnostikohet dhe kapet në fazat fillestare, pacientet mund të përfitojnë shumë nga ndryrje të thjeshta, jo radikale, të cilat mund të t'i shërojnë ato përfundimisht. E kupton dhe mund të për, dhe mund të për, ose mund të përmirësojnë domethënë në mënyrë të ndjeshme cilësinë e tyre të jetës. Pap testi është një ekzaminim që i cili teknikisht është shumë i thjeshtë, është si një vizitë e thjeshtë ginekologjike, me marrjen një procedurë caktuar për marrjes materiale dhe pastaj vlerësimin mikroskopik të tij dhe përgjigjja e tij ne na ofron domethënë zgjidhje për shumë probleme të cilat mund të jenë serioze për shëndetin dhe për jetën e gruas. Ju përmendët pak më parë edhe shërbimin obstetrik. Le të shpjegojmë më në detaje çfarë ofron ky lloj shërbimi në këtë klinik. Shtatzania është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës. Shtatzania fillon që me atë planifikimin që ka një çift për të patur fëmijë dhe që në këtë moment fillon dhe kujdesi mjekësor i përshtatshëm për ta. Kujdesi para një shtatzanie quhet kujdes para konceptimit dhe ka për qëllim adresimin dhe zgjidhjen e problemeve që mundet të jenë prezente tek një çift, të cilat mund të pengojnë riprodhimin, mund të bëjnë që të kemi një riprodhim jo të suksesshëm dhe mund të gjenden edhe problematika të cilat mundet të kërkojnë zgjidhje. Para konceptimit duhet bërë patjetër një vizitë ginekologjike, vizitë mjekësore domethënë ginekologjike për të parë nëse ka ndonjë problem që duhet zgjidhur. Për të trajtuar gjendje të vogla që mund të ndërlikohen pastaj gjatë një shtatzanie që vjen, për të bërë gjithashtu edhe atë që quhet këshillim gjenetik në lidhje me parandalimin apo paraprirjen e problemeve që mund të jenë të trashëgueshme në një familje të caktuar. Ky është kryesisht qëllimi i kujdesit para një konceptimi. Është kujdes i cili ka nevojë për edhe për mbështetje imazherike, kryesisht të ekografisë, po ka nevojë edhe për laborator të kompletuar në mënyrë që të orientohesh në lidhje me problematikën të cilat ne i kemi, i posedojmë gjitha. Disa nga analizat që ofrohen në këtë klinik, cilat janë? Në lidhje me kujdesin para konceptimit dhe me kujdesin gjatë shtatzanisë, janë analizat klinike biokimike të gjakut dhe të funksionit të organeve të ndryshme, janë analizat të cilat, po e them thjesht, do të thonë vlerësojnë gjendjen e organizmit të nënës në lidhje me infeksionet që mund ta dëmtojnë, do të thonë, një bebe, një fetus dhe më vonë një bebe. Janë ekzaminime të cilat kanë të bëjnë me vlerësimin e riskut gjenetik, ajo ekzaminimi që quhet BTS, i cili vlerëson riskun për anomalitë më të shpeshta kromozomale të fetusit, që është një ekzaminim shumë i rëndësishëm. Këto janë ekzaminimet kryesisht, domethënë përgjithsisht ekzaminimet laboratorike që janë të plota për vlerësimin dhe përndjekjen në vazhdimsi, domethënë të një shtatzanie. Ju përmendët pak më parë edhe imazherin, rasti konkret të ekografisë. Sa eko mund të bëjë një grua shtatzën? Shiko, kjo varet nga, si thua, nga udhëzues, nga protokolle të ndryshme, por përgjithsisht unë preferoj që këtë problem të adresoj në tremujor, domethënë. Tremujori i parë është shumë i rëndësishëm për të diagnostikuar shtatzaninë, për ta parë ku është ajo e vendosur, për të parë nëse kemi të bëjmë me një shtatzani e cila zhvillohet dhe është e gjallë. Tremujori të parë tashmë i takon edhe ai që quhet vlerësimi i hershëm për keqformime, i cili rekomandohet të bëhet në javën e 13, është një ekzaminim ekografik shumë i rëndësishëm që na orienton në lidhje me riskun për anomali të ndryshme, qoftë gjenetike ose jo, që herët, që në momentin që ato mundet të marrin një drejtim, një menaxhim, një zgjidhje të drejtë me ndryrje të thjeshta. Ekografia është e rëndësishme edhe në tremujorin e dytë, atëherë kur bebi është i formuar strukturalisht dhe përgjithsisht momenti i dytë është java e 20 e 22, që është e thënë thjesht në gjuhën e thjesht të fillimit muajit të 5.
Këtu vlerësohet morfologjia e bebit, shikohen të gjitha organet të cilat janë të pjesa më e madhe tyre janë përfundimisht formuara tashmë, shikohen sipas një radhe të caktuar që na konfirmojnë ne që kemi të bëjmë me një bebe që organet nga ana strukturale janë të rregullta. Më pas ekografia ka një vlerë shumë të madhe në ndjekjen e rritjes dhe të mirëqenjes së bebit. Vlerën kryesore e merr në tremunjorin e tretë kur ne shikojmë dy fusha kryesore, domethënë tek bebi, shikojmë zhvillimin dhe rritjen e tij, shikojmë edhe profilin, gjendjen biofizike të tij. Pajisjet i kemi shumë të mira që na lejojnë, na mundsojnë domethënë na mundsojnë një ekzaminim të plotë dhe cilësor të kësaj që lidhet me këtë fushë. Që sigurisht dhe nuk mund të ketë asnjë lloj dëmtimi si të nënës, po, ashtu edhe të bebes së saj. Po, edhe kjo është një çështje shumë e drejtë sepse akoma ka paciente që mendojnë që ekografia ka bart në vetvete një risk, ekografia nuk funksionon me reze, funksionon me ultratinguj dhe është krejtësisht e sigurt. Pra, një nën në çdo në shqesime më të vogël që mund të ketë, mund të vi direkt te ginekologu, t'i drejtohet atij dhe të bëjë një ekografi për të sheshuar ose shuar çdo lloj dyshimi që ajo mund të ketë. Doktor, në lidhje me kujdesin postpartum ose pas lindjes, çfarë kujdesi duhet bërë? Është një periudhë shumë e rëndësishme, periudha pas lindjes, shumë mirë që ma bëtë të pyetje. Momenti pas lindjes në kulturën tonë përgjithsisht është ai ku vëmendja e familjes zhvendoset nga gruaja, nga nena tek bebi. Dhe në qose gjatë 9 muajve përqendrimi kryesor ka qenë tek nena, tashmë nena fillon dhe fatkesisht del në plan të dytë. Kjo është një gjë që ne nuk duhet ta lëmë të ndodhi. Është një moment i cili, sidomos 40 ditë sipas, domethënë ajo që quajmë ne leonia e hershme, mund të ketë problematikë që nga njerë është edhe serioze dhe ka nevoj për një loj për kujdesjeje dhe ka nevoj për një ndjekje në vazhdimësi do me tënë dhe për dhe që ndjekja do me tënë me pacientin që ka lindur në këtë moment të mos umbasi. Pacientja në bas një lindje mund të ketë probleme fizike, po mund të ketë dhe probleme psikologjike dhe të shëndetit mendor, të cilat nuk janë të ralla. Problemet fizike kryesisht janë të ndryshme, variojnë domethënë nga lindja normale tek lindja cezariane, sepse siç e dim kemi dy mënyra domethënë të lindjes dhe kanë nevojë për një kujdes të veçantë dhe të caktuar, të cilin ne e ofrojmë. Kujdes duhet gjithashtu edhe për gjirin, i cili është një organ që është shumë i rëndësishëm dhe ofron domethënë ushqyerjen me gji, por edhe gjiri mund të ketë problematikën e vet dhe ka nevojë për kontrole dhe për kujdes. Dhe një kujdes i veçantë i duhet kushtuar vëmendje edhe sjelljes dhe problemeve të shëndetit mendor që mund të ketë një grua në 40 ditën e parë, sidomos java e dytë. Ju e keni dëgjuar besoj për atë që quhet depresion mbas lindjes ose depresioni postpartum, i cili është prezent, të themi rreth 15-20% e pacienteve përjetojnë, kush më lehtë, kush më rëndë. Ka paciente të cilat e përjetojnë shumë rëndë, por janë këto të cilat ato vuajnë shumë nga mungesa e vëmendjes dhe përqendrimit të kryesisht të familjes tek ajo. Kështu që në konsultat që bëhen pas lindjes ne mund ta evidentojmë dhe ta adresojmë ashtu siç duhet tek specialisti për katës të lloj problemi. Ndërkohë që mund të zgjidhim edhe të gjitha problemet fizike që mund të jenë në lidhje me problemet e rrugëve të lindjes apo edhe të plagës operatore të pacienteve që kanë lindur me operacion. Kuptohet, vlerësohet edhe mirëqenja e traktit gjenital dhe mitrës vezoreve të cilat sapo kanë lindur një bebe dhe duhet parë që i rikthehen në normalitetin e tyre. Ne, doktor, kemi përmendur pak a shumë të gjitha shërbimet që ofron kjo klinik, pra klinika Kristi në qytetin e Korçës. Mua më vjen mirë që kjo klinik është e pajisur me aparatura nga më cilësore dhe me mjek nga më të mirët që janë në shërbim të komunitetit dhe të njerëzve në nevojë. Shumë faleminderit, doktor, për të gjithë informacionin që keni ndarë me të gjithë teleshikuesit e Euronews në programin Fast Check. Faleminderit juve. Dhe shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit.